Çdo të martë kemi korrespondentin tan Visar Sadikun që na sjell të rejat nga qyteti i Tetovës dhe kësaj radhe kemi në linjë të drejtë për drejtë gazetarin Visar Sadikun me Arif Mustafa, një zanat që bëhet fjalë për Saraçi që është të themi një tradit apo shuhet apo jo, do na tregon në vazhdim në linjë të drejtë për drejtë gazetari Visar Sadikus bashkë me bashkëbiseduesin Arif Mustafa. Përshëndetje Visar. Përshëndetje edhe për ju Rehan, për gjithë shikuesit e radio televizionit të Maqedonisë, kryesisht ato të cilët na dëgjojnë këtë mëngjes në ritmin e ditës. Ashtu si që theksuat ju, sot në zemrën e Tetovës mes rrugicave të vjetra, ka aromë të lëkurës o punuar përzihet me kujtimet e korave të shkuara, ende dëgjohen tingut e veglave të qekanit i cili me duart e tij po punon pa ndërprer shumë dekada këtu në mes të Tetovës. Ky art dikur i domosdoshëm për jetën e përditshme të njerëzve dhe për botën e kuajve, sot ruhen nga pak mjeshtër të vjetër, të cilët me duart e tyre mbajnë gjallë një pjesë të historisë sonë. Në këtë intervistë do të bashkëbisedojmë me mjeshtrin e madh të Tetovës, Saraçin Arif. Shkojmë së bashku. A ka bërë më Arif? Buyurun, urdhani, mirëserdhët. Po si je? Si njani merë. Si kaloni? Merë shqyqizë zot. Atëherë faleminderit që pranove ftesën dhe të bashkëbisedojmë për zanatin tuaj tani i vjetër me dekada tu në qytetin e Tetovës. Mund na tregoni diçka për veten tuaj, si keni filluar këtë zanat të vjetër? Edhe ju faleminderit që erdhët në dyqanin tim të Inxhizoni. Unë faleminderom shumë. Atëherë Arif, sa kohë që e punoni këtë zanat? Ullun e fol lirshëm ka dhe ka dalë. Problem. Unë momentalisht këtë zanatin e punim që ngjati 35 vjetë në Tetovë. Kur keni filluar, e mbani mend kohën ditën e parë ku keni shkuar si zanatçi? Si zanatçi ne momentalisht kemi shkuar kur kemi pas 12 vjetë në ke ustaj. Ustajin e kom pas Sajit Reka. Në Tetovë ai ka qenë Saraç. A mund na thoni sa e vështirë ka qenë atëherë për të mësuar dhe a ishte një ndër zanatet më të kërkuara në atë periudhën ku ju keni mësuar? Atëherë kur ne kemi qenë në këtë zanat, ka qenë zanati i duhet të shumë në për fshatarve. Ama tash momentalisht është dopsum. Është dopsum, ama gjindena, shiqir Zotit. Sa vite ka që e punoni këtë zanat? Këtë zanatin e punojmë që ngjati si qirak, gjithë në deri qëtash, ngjati 30 vjetë. Arif, ne të njohëm që të gjithë orari i punës në përgjithësi është në 8 orë, 10 orë. Mirë po ti, sa ne jemi rritur bashkë në këtë lagje dhe thuajse nga mëngjesi, nga ora 7, themi deri në mbrëmje, verës deri në orën 10 të natës që gjithmonë që kanë juaj punon. A vërtet keni shumë nevojë apo e doni punën? Ne momentalisht e duna punën shumë. E duna punën, ama verës pakës më shumë kemi angazhime me punët, sebeb kanë arto të gurbetit, na angazhojmë pakës më shumë, po i faleminderon edhe atime. Arif, a ka ndryshu puna? A ka ndryshu puna pre kohës kur ju punoni për themi pjesë madhe të fshatarëve, ato të cilët merrshin edhe me bujqësi, blegtori? A ka ndryshuar pa? A bëni më edhe themi ne fjalën popullore që janë ripa apo kërpesha për kuaj, pallërma, pjesë të tjera apo ka ndryshuar tani? Pakës ka ndryshuar. Ajo koha ka qenë më ndryshe, tash është pak puna më ndryshe. Nuk është ajo puna e moçëm momentalisht. Çfarë kujtimesh ngelin? Kujtimet. A ke bën një art apo diçka të bukur që mendoni thoni se kjo ka qenë më e bukur që ke bërë? Gjithmonë kemi bërë gjëra të mira. Kush na kanë premtuar bëjnë disa gjëra, gjithmonë kemi bërë gjëra të mira momentalisht. A mund na thoni çka keni bërë themi dikur dhe sot që kërkohet më shumë nga qytetarët? Dikur ishin pjesët e vegla të punës, ishin ato të cilët them për bagti, bujqësi, ndërkohë sot çka kërkohet më shumë? Momentalisht, çka lipin njerëzit, i shërbejnë e poplit.
i falimenderojna. Shoh se kohët e fundit punoni edhe me pjesën themi të mjeshtërve të cilët majnë veglat e tyre gjatë punës, ndërkohë që shoh edhe gjatë kohës së shkuarës në haç të themi të bashkëvendasëve tanë, ti gjithmonë je këtu rreth të gjata qytetarëve të cilët presin për të kryer një shërbim. Dhe a i shgënjeni ato apo në kohë i bëjni punët? Si qëllin, po punët i bëjna në kohë. Kush na vinë në dyqan, i thënë, i falimenderojna momentalisht. Me çfarë lëkure përpunoni? A mund të shohim lëkura që çka punoni ju përgjithsisht? Momentalisht, krejt gjanët i bëjna këtu me lëkura, i marrim momentalisht materialin e marrim prej anës Turqisë, edhe nga ana e Shkupit pak si marrim material. A e keni të vështirë? A është lëkura, është e vështirë për të punuar apo? Jo, nuk është vështirë punohet këtu. Këtë është me dëshirë. Mund na tregoni se si e punoni një punë, themi diçka që keni për të punuar. Me maqinë të çepim. A të shohim pak çka janë të punu këtu. Po në saltit të pak jeshtë. Mundet. Shikues të nderuar, ne shohim që në një metër katror, afër 10 metër katror, Arif Saraçi punon në këtë dyqan gati 20 vite, për të them ndryshe është një ndër tek lokali i gjyshit tim. Jemi rritur me Arifin si nxënës themi kur kemi qenë në shkollë të mesme dhe gjithmonë ka qenë një ndër përkrasit tonë gjatë rrugës sime deri ku jam sot. Ndërkohë, përveç se është në qira tek dyqani i gjyshit tim, Arifi njihet një ndër njerëzit i cili ka punuar dhe punon me të gjithë shtresat, pa dallim ata të cilët kanë, nuk kanë, apo janë të themi gjithmonë ju del në ndihmë qytetarëve të Tetovës dhe të Malësisë. Ndërkohë, Arif, mund na thoni si punohet tonë maqinë dhe çfarë pune jeni, mund të na tregoni se a mund bëhet. Kërkojmë ndjes shikues të nderuar për shkak se jemi live dhe her pas here edhe mund të gabojmë diçka. Arif? Po, urdoni. Tash momentalisht e marrim e çepim një kaish për një qenë. Momentalisht. A të shohim se si shkon procedura e kësaj. Tash më njëherë. Furnizimin më shumë ku e merrni? Nëse prishet maqina këto? Maqinat e kemi një këtu një mjeshtër e ka në Dragan. Kur na prishet maqina të njëre e marrim atë e thirim në dyqan, vinë na e ndresën maqinat. Materialin momentalisht e marrim edhe nga ana e Shkupit. E kemi një esnaf në Shkup, e ka në Shaban, edhe me atë bashkëpunojna bajgji ko. Për punuar punën e Saraçit, çka duhet, cilat janë veglat kryesore? Pa maqina, mund bëhet jo, pa maqinë nuk bëhet asgjë. Pa maqinë, jo. Unë se maj mend siguriri se derisa nuk ishe këtu, thash se jemi rrit bashkë me ju këtu. Atëherë keni punuar edhe me gjelpon me dorë. A ka disa lëkura që ende vazhdoni t'i qepni me pjesën e dorës? Kemi disa lëkura që qepim me punë në dorë. Nuk ka problem. Sa të merr kohë kjo për ta përfunduar një rip për që më siguron ky rip i qenve? Kjo merr kohë një 20 minuta. Ja 15 minuta, ja 20 minuta. Ju bëni vetëm qepjen këtu? Po, qepjen në materialin e marrim, gjithë gjanët ne i bojna vetë. Momentalisht. Trit nuk e duan këtë zanat, thjesht largohen. Ndërkohë që her pas here shoh edhe fëmijët tu janë këtu, mirë po, e dëshirojnë apo vinë me zor këtu për të punuar? Jo, djali vinë me dëshirë të mirë, ama momentalisht është regjistru në fakultetin universitate në Tetov, shkon në fakultet, mas orarit të shkollës, fakultetit vinë në dyqan ke unë punon. Atëherë, flasëm edhe pak, a janë të rijët, si thash, të interesuar,
keni met nëse i di une afër 3 zanatçi që e punoni këtë pjesë të Tetovës. Njëri urnoni. Momentalisht ne jemi 3 zanatçi në Tetovë. Saraç, tu e komunikoj shi ngat, edhe një e kemi në qashe tepër. 3 zanatçi jemi në Tetovë, gjithë, momentalisht. Me një farë forme, dal nga dal ki zanat edhe për shkak se është evoluar teknologjia, nuk ka kërkesë madhe, ju si shtatë edhe më herët keni ndryshuar gjatë periudhës së kohës edhe zanatin tuaj, për shkak se më nuk merrni shumë me ndërtimin themi të rripave për kuaj, për gjëra tjera, por më shumë për shërbime qytetarëve që kërkojnë. Momentalisht pakës ne si kundra koha që ashtu kemi nisë punojna pakës. Se koha në ka detyru koha të punojna me kohën. Që të rëfe s'mundet. Sa mendoni? Mund qohëshin nëse kam... Atëherë, shoh se ke material. Keni material plot, edhe ndërkohë shpresoj që të keni punë sa më shumë. Inshallah me të mirë. A mendoni se duhet të ruhet ky zanati? Po kjo zanati duhet të ruhet, se për kjo zanati duhet të ruhet se shërbimi i popullit është. Ama pa popull nuk morat. Populli morat vije në dyqan, ti bëjmë do një shërbim, edhe ti bëjmë edhe ative do një nderim. Mira. A ka me dhe një malsor që vinë këtu dhe kërkon shërbimet e mëhershme? Po, pa malsorët se më punim, nëse ka ala, momentalisht ala kol kanë atje në për marsinë e për. A në për fush nuk ka që shumë kol, a në për marsinë e për ka. Për shembull, do thonë fshati Vic, fshati Gajr, fshati Selc, ka pi Shipkovice, ato fshatrat, ka pi Bozovse, ka pi Veshale, vinë ato njerëz. Shumë se në kohët e periudat tani për shumë qytetarë, themi edhe malsor, i shfrytëzojnë kuajt më shumë edhe për shëtitje. A vin dikush që i kërkon ekstra një rip për kuajn, për... Vinë ashtu, ka do njëni ka një dëshirë që shkoje të thënë për shembull në për ato marsine e për e ka pa një kalë për aty, edhe sot ka darë sot ja marrë une një kërpeshe, një frenë këti, një dhuratë. A mund të shohim një kërpeshe, ke këtu dhe një kërpeshe? Momentalisht që këto kërpeshet janë ato modelet këto janë italis janë. Kërpeshet, po, këto i bojnë atash momentalisht në dyqan. Ne veti bojnë këto. Sa të shkon kjo periudha për ta bërë një kërpesh në këtë formë, edhe pse themi drejtën, ai kërpeshi kur kemi qenë ne fëmijë ku e kemi parë, dallon shumë, a? Edhe ai ka qenë shumë më i bukur se ki. Ka qenë, ama tash momentalisht i bojnë këto për këto fshatarët lipin, pi fshatit Vic edhe pi fshatit Selc momentalisht. Sa kushton? A janë çmimet e kapshme në Saraç? Këto kushton janë 800 dinar momentalisht. 800 dinar. Po. Pjesën tjetër rripa për qytetarë, këto, i prodhojni vetë, apo i merrni gatshëm nga prodhuesit e cilë? Jo, momentalisht rripat i marrim gatshëm. Për qatë, se edhe pak janë punumin e janë matë pastra janë, pa për qatë. Rripat i kemi që aty këtë dera, mundet ti nëgjizoj, pa që shashtu. Atëherë, Arif, sa këthemi edhe njëherë, sa ka qenë e vështirë, thëmë, gjatë kësaj periude? Keni kaluar në periudat të ndryshme, edhe ku ka pas shumë punë, edhe tani më pak punë. Aja, me këtë zanat, aja vlen që të punohet dhe një familje mesatare, 4 antashe, që të mund të mbjetojnë? Mundet, ama tash pakës është më e vështirë, se bep është puna, është dopsu pakës puna, ama kush vinë në dyqan, shërbimi ne ja bojna, ja lipim një qka duhet atë shërbimi tonë që e kemi bo, edhe i thajna mështërisë, rrugë e mbarë. Mirë se erdhet, edhe mirë pafshë. Një mesazh të fundit dhe me një mesazh të fundit për trit, ata të cilët duan këtë zanat. A duhet ta vazhdojnë? Trit nuk e vazhdojnë këtë zanatin, se zanati, thojnë trit se zanati është ma i përpëmbetër. Ama një kaqore bukë, del për kësaj bukës, për kësaj zanatit, ama trit lipin ma të mirë zanat, ama s'ka.
Atëherë kur jemi të këto, sa keni ndonjë subvencion nga femi, nga komuna, nga shteti, nga ato të cilët thonë që zanatet e vjetra nuk duhet zhduken, apo a ju pengojnë në procesin e punës, a ju ndihmojnë ndonjëherë diçka? Na kanë ndihmu komuna, na ka ardhur, na kanë ndihmu komuna se 2-3 herë na kanë ndihmu. Na kanë ndihmu komuna, nuk kemi pas problem nga ana e kryetarit të Tetovës edhe bashkisë të komunës mrenda, na kanë ndihmuar. Ati nuk mundet ta ankon asnjëherë. Më varet që tash momentarisht më varet kujt i ndihmon, që gjithë njerëzve se në ndihmon komuna. Atëherë Na kanë ndihmuar. Arif, faleminderit shumë që ndave kohë, ne kemi punën tuaj, mos të lëm pa punë edhe juve. Ju nisni punën tuaj, vazhdoni edhe unë ta vazhdoj punën time. Arif, faleminderit shumë. Faleminderit se juve. Gjinim keni respektu. Faleminderit. Atëherë, Rejan, këtu ishim bashkë me Arif Mustafën, Arif Saraqin që njihet në qytetin e Tetovës, i cili tër kohën, tër jetës së tij ka kushtuar zanatit, siç është zanati i Saraqit, siç thamë edhe më herët, ky zanat thuajse shkon në zhdukje për shkak që të rrit dhe të rejat, kryesisht të rrit për shkak se është një ndër zanatet të cilët kryesisht e punojnë gjinia mashkullore, ndërkohë që shkon në zhdukje shkaku i kërkesës së madhe që ka qenë dikur nga ana e banorëve, ndërkohë që sot shumë pak kërkesë është nga ana e qytetarëve për të themi të ato pjesët kryesore, për shkak se emri Saraq është një ndër emër i cili lidhet drejt për së drejti me krijimin apo me zhvillimin e pjesës bujqësore dhe blegtorisë në pjesën e Sharit, që duhen siç janë ripat, janë ripat e kuajve, pallërmat, pjesa tjera të cilët çdo malsori ka pasur nevojë thuajse një herë në javë të vijë në këtë dyqan dhe të furnizohet. Ndërkohë sot shohim që vërtet ka materiale shumë të cilët po punon Arif Saraqi, ndërkohë është evoluar puna duke filluar nga pjesa themi ndërtimi apo krijimi një kërpeshi, themi ripi për këtu, për kuajt të ndryshëm, ndërkohë sot punon më së shumti me qytetarë të cilët kërkojnë shërbime themi të shpejta, ndërkohë që në më farë forme, siç tha dhe vet Arifi, është zanat i cili shkon në zhdukje, por që mund të mbjetoj nëse kanë dëshirë të rritë për të vazhduar. Rea, nëse nuk keni ndonjë pyetje për Arifin, por edhe për mua, bashkë miropafshim në ditën e martë javën e ardhshme. Derit Visar shumë për këtë zanat që solle pikërisht së bashku me zotriun Arif, pikërisht në emisionin e mëngjesit të ritmi ditës, shpresoj që në të ardhmen ky zanat të mos shuhet dhe të mos humbet. Ju faleminderit dyve, edhe një herit.